96.5 pika 5 regulores. Ministri Balluku, keni fjallën, mund t'jep një shpjegime tuaj në lidhje me këtë projekt, për cilin është kërkuar interpellanca, koha në dispozicion 20 minuta. Faleminderit kryetare, të nderuar deputet, koleg, ministra të Këshillit të Ministrave. Për të drejtën dua ta falenderoj deputetin Xhaferi për këtë mundësi që më jep sot që të sqarojmë një tymnaj të madhe. Të hedhur sipër një projekti i cili padyshim e vendos Shqipërinë në hartën e vendeve më atraktive për sa i përket turizmit. Dikur, kjo opozit, të dy gjysmat bashk, na tregonin me gisht malin e zi se si po avancante në investime turistike dhe se si ishte bërë një nga vëndet që preferohej nga turistët nga në mbarë botën. Dhe sigurisht, një nga investitorët më të mëdhej në malin e zi është Mohamed Rashid Alabar, i cili është investitori që ka shprehur interesin për të investuar në portin e Durrësit. Pra, kur investojnë në malin e zi, është diçka për të pasur xhelozi, për të na e treguar me gisht, ja si shkojnë investitorët atje, etjerë. Kur të njëjtët investitor vinë në Shqipëri, atëherë është aferë korruptive, është jo transparente, është nuk e di se çfarë mbi emra është tjerë. Zoti Xhaferi, unë nuk e di nëse koordinoheni mes jush dhe e kam fjalën për pjesën tuaj, jo për ato të foltores, por kanë ardhur disa letra nga deputetët e grupit tuaj, të cilëve i kemi kthyer përgjigje të detajuar. Edhe zonja Tabaku, edhe ju keni dërguar pyetje dhe keni marrë përgjigje. Kështu që unë nuk e di ku e keni parë mungesën e transparencës, megjithatë, më leni t'ju them dhe diçka tjetër. Unë do t'ju përgjigjem pik për pik për të paktën ato pyetje që shtruat. Pra, çfarë do të ndodhë me portin e Durrësit? Me portin e Durrësit, zotëri i nderuar, unë nuk e di pse duhet kemi ngelur ne tek plani që pas keni bërë ju në 2009. Nga ajo kohë ka ndryshuar nuk ju ndërpreva. Nga ajo kohë ka ndryshuar shumë në Republikën e Shqipërisë. Ai shumë sa as ju vet nuk i mohoni dot të gjitha veprat, të gjitha ndryshimet, të gjitha zhvillimet ekonomike, dhe vendi ynë ndryshe nga 2009 kur vazhdonte në një stagnacion tranzicioni pa fund, vendi ynë nga 2013 dhe deri më sot jeton në ditë dinamike. Në ditë, në muaj, në vite dinamike ku projektet e reja, ku infrastruktura, ku energjia, ku bujësia, ku arsimi sjellin risi çdo ditë. Kështu që unë nuk e di pse e merrni mundimin dhe i referoheni planit të 2009-s, ndërkohë që ka një plan të përgjithshëm kombëtar, i cili është shpallur në vitin 2016 dhe quhet Plani Përgjithshëm Kombëtar i Territorit Shqipëria 2030. Dhe përmes këtij plani është synuar rritja dhe fuqizimi i porteve kryesore ekzistuese në Shqipëri. Kërkohet rritje kapacitetesh dhe shtimi funksioneve për portet kryesore në vend, natyrisht mbi bazën e studimeve që do të sigurojnë diferencimin e funksioneve dhe të projekteve teknike për implementimin e kushteve adekuate. Gjithashtu, ekziston një plan i integruar ndërsektorial i brezit bregdetar, edhe ky i vitit 2016, e cilësuar ndryshe si kushtetuta e zhvillimit të rajonit të bregdetit. Dhe është bazuar mbi konceptin e binomit DET-TOK, aseti rëndësishëm kombëtar dhe pjesë e integruar e rrjetit mesdhetar. Është bazuar gjithashtu mbi konceptin e hapësirës së mirë menaxhuar, ku harmonizohen nevojat për zhvillimin ekonomik dhe nevojat lokale dhe domosdoshmëria e mbrojtjes së aseteve kulturore, natyrore dhe historike dhe padyshim ambientit. Dhe elementi i tretë është destinacioni autentik, i shumëllojshëm dhe i pastër. Ndërkohë, ka një plan të integruar ndërsektorial pikërisht për zonën ekonomike Tiranë-Durrës, i vitit 2016 gjithashtu, i cili u hartua si një përgjigje zhvillimit social dhe ekonomik,
teritorial për 25 vitet e fundit në kryeqendrën urbane dhe atë ekonomike të vendit, midis dy qyteteve, pra kryeqytetit Tiranës dhe atit të Durrësit. Prej më se 5 vite shërben si një uzues ky plan prej 2016-s për zhvillimin ekonomik, social, mjedisor të rajonit duke nxitur ekonominë dhe përmirësuar mjedisin. Në ndërkohë kemi një plan tjetër kombëtar sektorial i transportit detar dhe infrastrukturës portuale i miratuar në vitin 2020. Pasi Shqipëria ka një vijë të gjatë bregdetare me territore të përshtatshme për zgjerimin e infrastrukturave portuale dhe ndërtimin e objekteve portuale të reja, portet përfaqësojnë një potencial shumë të madh për rritjen ekonomike të vendit, potencial i cili ende nuk ka arritur të jap maksimumin e tij. Jo vetëm për shkak të politikave të transportit të ndjekura për dekada, por veçanërisht për shkak të infrastrukturës modeste, portuale të ndërlidhjes së saj me atë toksore dhe hekuritore. Rivitalizimi i porteve dhe moleve ekzistuese si stacione në funksion të zhvillimit të transportit dhe turizmit detar është gur themeli mbi të cilin është vendosur dhe do të ndërtohet vizioni për infrastrukturën e cila do të ndërlidh funksionet të ekonomisë dhe turizmit. Me këtë koncept, por jo vetëm, janë parashikuar ndërhyrje të thella në zonën portuale Durrës Porto Romano. Si ju jeni ndjeni, përmes një gare transparente nga ato që ju as imagjinoni, as i keni kryer ndonjëherë dhe për ju kanë qenë mollë të ndaluara, ne kemi bërë një gare ndërkombëtare ku kanë marrë pjesë 14 kompani, për dizenjimin e projektit të detajuar të Porto Romanos. Pasi ju pëlqen apo nuk ju pëlqen, juve që keni dhe atë sensitivitetin për ambientin, për diellin e tjerë, besoj që duhet të dini që në Durrës ka pasur ankesa dhe protesta përsa i përket shqetësimeve që porti i ka sjell qytetit. Duke nisur nga ndotja e ambientit, që vjen nga bulku, që vjen nga transporti i dritrave, duke përfunduar tek trafiku i rënduar për shkak të mauneve që kalojnë sot e kësaj dite në zemër të qytetit të Durrësit. Dhe nuk po merrem me ndotjen akustike dhe të tjera. Kështu që duke marrë parasysh të gjithë të problematika dhe duke u bazuar në planet kombëtare që unë përsërita dhe jo në planin tuaj të 2009-s, sepse nuk është më në fuqi për të mirën e gjithë shqiptarve, është marrë vendimi shumë për para se të merë vendimi për balinën ujore të Durrësit, që porti komercial i Durrësit të shkoj dhe të pozicionohet në zonën e Porto Romanos, një zonë industriale e destinuar për të mbledhur atje shumë nukla ekonomik. Një zonë industriale e cila ka një plan të pastër zhvillimi infrastrukturor që lidh këtë port me ekurudhën e re Tiranë Durrës që pëndërtohet dhe më pas me linjën Durrës Rogozhin për të vazhduar në koridorin e 8. Tashmë, gara që ne bëm dhe krenarisht them që morëm pjesë 14 nga kompanit më të mëdha të dizenjimit të porteve në përbot, u fitua nga Royal Ahaskonin që ju përmëndët që e keni përdorur në 2009-ën. Dhe pikërisht kjo kompani, Royal Ahaskonin që ka fituar projektin për dizenjimin e Porto Romanos, sot, mbas 13 vjetësh, me shumë të drejtë, në një vend që është në zhvillim e sipër siç është Shqipëria, ka marrë dhe po dizenjon portin e ri në Porto Romano, pasi mendon se Shqipëria ka nevojë për kapacitete të reja. Dhe këto kapacitete nuk duhet i përgjigjen vetëm Shqipërisë, por këto kapacitete duhet i përgjigjen edhe vendeve të rajonit, të cilat nuk kanë dalje në det. Përmend këtu Kosovën, përmend këtu Maqedoninë e Veriut. Kështu që fatmirësisht pas kemi përdorur të njëjtën kompani, por ne 13 vite më vonë, me nevojën për ta zhvilluar këtë vend dhe mos ta mbajtur lidhur në speranca që keni hedhur ju në 2009-ën pas një lloj suksesi. Tani që t'i kthehemi projektit të portit të Durrësit dhe pyetjeve që ju kishit. Unë nuk e di realisht zoti Xhaferi ku e keni parë mungesën e transparencës. Dhe për t'ju bërë transparencë publike, ma dje, unë do bëhem pak monotone tani duke lexuar të gjitha hapat që janë ndjekur.
Në datë 26 nëntor të 2020-ës, Qeveria e Republikës së Shqipërisë dhe Qeveria e Emirateve të Bashkuara Arabe nënshkruan një marrëveshje me dëshirën për të forcuar marrëdhënie të respektueshme dy palëshe midis dy popujve tan, si dhe për të nxitur sipërmarrjen edhe bashkëpunimin në fushat me interes të përbashkët. Kjo marrëveshje gjen bazë jo vetëm në aspiratën e sinqert për të krijuar një kuadër ligjor për avancimin e mëtejshëm të marrëdhënieve dy palëshe, që mbulojnë fusha bashkëpunimit të përcaktuara bashkarish, por dhe në akte të tjerë bashkëpunimit të mëparshëm si marrëveshja për nxitjen dhe mbrojtjen e investimeve e nënshkruar në Tiranë në datë 15 tetor 2015. Palët dakordsuan të inkurajojnë dhe nxitsin bashkëpunimin midis dy vendeve në bazë të parimeve të miqësisë, respektit të plot të sovranitetit të dy vendeve dhe interesave të përbashkët në përputhje me legjislacionet përkatëse kombëtare, ligjet dhe statutet ndërkombëtare dispozitat e marrëveshjes. Palët gjithashtu u zotuan të inkurajojnë veçanërisht bashkëpunimin ekonomik dhe tregtar me partneritet strategjik në sektor të veçantë dhe fusha me interes në bazë të barazisë dhe përfitimeve të ndërsjellta në përputhje me termat dhe kushtet e përcaktuara në këtë marrëveshje. Palët morën përsipër të inkurajojnë bashkëpunimin kuadër në fushat si industria, tregtia, investime, turizëm, logjistikë dhe infrastrukturë, prona asetet paluajtshme, bujqësi dhe siguri ushqimore. Konkretisht, palët u zotuan për tre projekte: rizhvillimi i ballinës së portit të Durrësit, mundësit e investimeve në industrinë e turizmit, bujqësisë, logjistikës në Vlorë, Sarandë dhe Ksamil gjithashtu. Investimet në fushën e turizmit në zonën e përmetit. Tani, nisim historikun e të gjithë negociatës. Në datë 13.12.2020, Zoti Mohamed Ali Rashid Alabar, themelues dhe drejtues EMR Properties, në cilësin e drejtorit të përgjithshëm të Symphony Invest Limited, i është drejtuar me një letër shprehje interesi Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku dhe Ministrit të Mjedisit dhe Turizmit, Zotit Blendi Klosi. Për mes kësaj letre, Zoti Alabar shprehte vullnetin për të investuar në zhvillimin e ballinës ujore në portin e Durrësit në zbatim të marrëveshjes që sapo citova. Në datë 28/1/2021, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shqiptare të Zhvillimit të Investimeve AIDA i drejtohet Zotit Alabar me kthim përgjigje lidhur me interesin e shprehur për të investuar në Shqipëri nga Symphony Invest Limited. Letra i është përcjell AIDA-s nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit në cilësinë e institucionit qendror të kompetencës në fushën në fjalë në datë 22/1/2021. Në kthim përgjigje, njoftohet nisja e vlerësimit të portofolit të kompanisë të bashkalidhur letrës së interesit me qëllim përcaktimin e hapave që duhen ndjekur në zbatim të legjislacionit shqiptar për investime strategjike, si dhe dokumentacionin që AIDA duhet ketë. Në datë 1/4/2021, u mbajt mbledhja e parë e 9 komitetit të përbashkët për tregtinë dhe investimet ndërmjet qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Emirateve të Bashkuara Arabe në zbatim të marrëveshjes së sasipër. Krahas delegacionit zyrtar të përbërë nga përfaqësues të lartë të ministrive të linjës, pala emiratase ka angazhuar në kuadër të delegacionit disa nga strukturat investitore MNZ të Emirateve të Bashkuara, siç është Fondi i Investimeve të Abu Dhabit, Grupin Sharaf, Grupi EMR Properties dhe Grupi Masdar. Tani fillojmë me procesin. Në datë 12 gusht të vitit 2021, Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit miratoi aktin e përputhshmërisë për dokumentat e planit të detajuar vendor PDV në njësinë strukturore DRUB S1 480-211 Bashkia e Durrës, ku përfshihen dokumenti planit të përgjithshëm vendor, legjislacionin e planifikimit dhe zhvillimit të territorit në fushi, udhëzimin e KPT-s për përdorimin e sistemit i planifikimi. Në datë 23/8, Bashkia e Durrës vendosi miratimin e planit të detajuar vendor. Në datë 15/9/2021, përfaqësuesi ligjor i shoqërisë Symphony Real Estate Development SHPK, e zotruar plotësisht nga subjekti Symphony Investment Limited, pjesë e grupit të shoqërive të Zotit Mohamed Alabar, dorëzoi aplikimin për marrjen e statusit të investitorit strategjik pranë Agjencisë Shqiptare të Zhvillimit
të investimeve AIDA. Në bazë në zbatim të procedurës, AIDA dërgoi kërkesën me shkrim pranë Ministrisë Financave dhe Ekonomisë për ngritjen e grupit operacional të vlerësimit të projektit, me urdhër të përbashkët të ministrave të linjës, Ministria e Financave dhe Ekonomisë njoftoi ngritjen e grupit operacional, ku AIDA më njëherë njoftoi mbledhjen e parë dhe qarkulloi materialet e projektit. Në datë 2/10/2021, në përfundim të vlerësimit nga ana e grupit operacional të ngritur për vlerësimin e aplikimit nga ana e Symphony Real Estate Development SHPK, u mbajt mbledhja e Komitetit të Investimeve Strategjike. Këtë mund ta kërkoni sepse ka të gjitha detajet. Komiteti i Investimeve Strategjike, pra KIS, pasi ka shqyrtuar të gjithë materialin, ka vendosur të miratoj statusin e investitorit strategjik procedurë veçantë për projektin e investimit Marina Ajateve të Durrësit me subjekt aplikues Symphony Real Estate Development. Në datë 3/12 firmoset urdhri i kryeministrit numër 138 për përbërjen dhe mënyrën e organizimit dhe të funksionimit të komitetit të negocimit të marrëveshjes si do të ndëshkruhet ndërmjet Shtetit Shqiptar dhe investitorit strategjik Symphony Real Estate. Ndërkohë që të gjitha masat që janë marrë, Ministria Përgjegjëse për Financat dhe Ekonominë e kryeson këtë komitet, Ministria Përgjegjëse për Çështjet e Turizmit dhe Mjedisit, Ministria Përgjegjëse për Çështjet e Infrastrukturës dhe të Energjisë, Ministria Përgjegjëse për Çështjet e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Avokatura e Shtetit, Bashkia e Durrës, Autoriteti Portual i Durrësit. Komiteti i negocimit të marrëveshjes është i ngarkuar me hartimin e negocimit të një marrëveshje mbi reformën e partneritetit mes palëve, ku pasqyrohen të gjitha termat dhe kushtet e bashkëpunimit, përfitimet, mjetet e sigurisë juridike, pasojat për moszhvillimin e projektit si dhe garancitë e ndërsjellta. Ndërsa vijon në këto momente që ne flasim, negociata zyrtare, totalisht transparente dhe, si që thash, juve si grupi këtej, keni dërguar mjaft pyetje dhe keni marrë përgjigje. Kështu që të thoni që s'ka transparencë është minimalisht abuzim nga ana juaj. Për sa i përket këtij projekti, pyetja nga do vinë parat për këtë projekt, e ka marrë shpeshherë përgjigjen se vetë investitori është angazhuar dhe publikisht dhe sigurisht komiteti negociator ka përpara të gjitha aktet financiare që vërtetojnë se nga do vi ky investim. Dhe investimi, si që kemi thënë dhe e kemi përsëritur, vjen nga kompania Symphony, e cila është pronë e Zotit Alabar. Përsa i përket këti projekti, pasi thuan shumë numra, shumë shifra, do desha të theksoja dhe njëherë, që bëhet fjalë për një projekt i cili përfshin 79 hektar nga porti i Durrësit, ku në fazën e parë do të shtrihet në sipërfaqen e 24.23 hektarëve. Ndërtimi i marinës dhe i strukturave akomoduse sunon punësimin e 12.000 punonjësve përgjatë të gjitha fazave, si ato ndërtimore, si ato të operimit. Projekti do të përbëhet nga mbi 12.000 banesa rezidenciale, 5 hotele dhe gjithsej 850 dhoma. Projekti përfshin gjithashtu 80.000 metra katror park dhe apsira të përhapura, 700 metra plazh të gjatë dhe 280 poste për parkimin e anijeve, të cilat diferencojnë nga anije jate të mëdha dhe tek ato të vogla. Faza e projektit përfshin zhvillimin e një zone, pra siç tham, prej 24.23 hektarësh në fazën e parë dhe për sa i përket zonave ku ka kredi, ju i referoni portit të peshkimit. Porti i peshkimit është pjesë integruar e projektit. Nuk do të preket, nuk do të ndërtohet në zonën e basenit peshkimit, do të përmirësohen vetëm strukturat, pasi në atë zonë është parashikuar që të ketë ngritjen e një strukture të përgjithshme e cila do të ofrojë shërbime, si që janë restorantet, aktivitete argëtuese për fëmijë, apo edhe argëtuese për të rritur. Kështu që janë marrë gjitha masat, edhe për të mos pasur konflikt midis zonave të cilat janë nën kredi dhe insistoj që është zona e portit të peshkimit. Faza e parë parashikon ngritjen e 4.000 apartamenteve, ndërkohë që projekti do të përmirësoj pa dyshim. Pamjen e qytetit do të përmirësoj ekonomin jo vetëm
të qytetit Durrësit, por të gjithë vendit dhe mbi të gjitha. Ky projekt do të kthejë Shqipërinë në pikën më atraktive turistike për Ballkanin dhe për Mesdheun, të cilën ju e kuptoni shumë mirë. Faleminderit zonja Balluku, fjala për ju zoti Xhaferaj, koha në dispozicion deri në 15 minuta.